9 muaj pasi apeli i gjykatës së posaçme la në fuqi dënimin ndaj antarit të kolegjit të apelimit, Luan Daci përjashtohet nga sistemi i vettingut. Ishin kolegët e tij të cilët sot dhan vendimin në kryesimin e Natasha Mulaj dhe antarëve Ina Rama dhe Albana Shtylla. Për shkak të dënimit për kryerjen e një krimi, klasifikohen nga më të rëndat duke bërë gjyqtarin e kolegjit të posaçëm të apelimit të papërshtatshëm për të vijuar me ushtrimin e funksionit të tij kushtetues. Për këtë arsye, komisioni disiplinor vendosi shkarkimin nga detyra të gjyqtarit të kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci. Ishte hetimi prokurorisë së posaçme kundër krimit e korrupsionit që zbuloi falsifikimet e bëra nga Daci për të zgjedhur antar i kolegjit të apelimit, ndërsa pasi u dënua nga GJKO dhe apeli, Daci vazhdonte ende të shkonte në zyrë dhe të përdorte automjetin me targa MB dhe trupërorin e gardës derisa u filmua nga kamera e report televizion. Kolegji i posaçëm i apelimit, që është edhe shkalla e dytë e procesit të vettingut, përbëhet nga 7 antar, ndërsa pritet që parlamenti të zëvendësojë Luan Dacin me një nga dy antarët zëvendësues, Mimoza Tasi ose Etleva Pepleka.